Hoxhë, desha t'ju pyes, a kanë mbaruar shenjat e vogla të Kiametit? Shenjat e vogla të Kiametit kanë ndodh, ndodhin dhe shenjat e vogla të Kiametit edhe përsëriten. Ndërsa shenjat e mëdha të Kiametit akoma nuk kanë dalë. Ta lusim Zotin e gjithësisë që sa të kemi ymër në këtë dynja, të bëjmë vepra të mira. Të adhurojmë Allahun e Lartësuar, të falim namaz, të respektojmë prindërit, të ruajmë lidhjet farefisnore, të jemi njerëz të drejtë, të bëjmë punë pra që e kënaqin Allahun e Lartësuar. Për të vdek, gjithë kemi për të ndrru jetë. Kullu nefsin dhaikatul maut. Çdo njeri do ta shijojë, pra do ta përjetojë vdekjen. Zoti na lehtësoftë dhe e lusim Allahun e lartësuar që në botën tjetër të jemi prej xhennetlive. Kiameti do të ndodhë, Allahu i lartësuar ka tregu në Kur'an, ringjallja do të ndodhë. Patjetër para kiametit përmenden hadith pra shumë prej shenjave të kiametit, por akoma nuk kanë filluar shenjat e mëdha. Shenjat e vogla kanë ndodhë, ato edhe përsëriten, Ndërsa shenjat e mëdha akoma nuk kanë filluar. Zoti ju rujt.